A je shardova kujki, o t'ja për një që shtu t'bo telefonin? Jo, do telefonin, po jemi. A una, e... që da? Se dhe këtu më zemi, këta, këta, këtë je hupa ose, që që to? Në të telefon kazo. Që të vre? Në të tanë. O, që të gjabë të kujki. Allo! Ha! Po, po, unë jam. Të ordë mërë jem, të ordë, që erdhëm, erdhëm, hajtë, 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 erdhëm, erdhëm, hajtë, tëmë, natën e mi, hajtë, tëmë, tëmë, a, gjithë, të rëllatin të onë, të, da shtoj, e si që ashtu ka me dalë, hajtë, adi se në ndzuni nata. Ismë, po ismë të, po hajtë e bëjë u kamerë. Ai, como era boa. Oh, tu, tu, ai, já amanhã. Ai, não. Aí era o moço, o que é? Ele, tu, tu, tu. Ai, ai, tu, cara. Oh, ai, tu, vê, o nome. Eu, estou lá, lá. É! Deve ter chique, né? Opa! Amanhã, ude. Ah! Merhaba Esme, merhaba. Si, amë në erë, që shëra duke? Mi e po vanun pa kullës, dhe i tengu ju ndër gjo, a mos më tirem telefon të gjo? Po, unë e t'kum tirë, unë e valla tirem e dhejt, ku me e të të? Po, së nike pa kullës, së nike pa me në gjithë. A për dhe e zhjo, a për? Që të nga ka një e lalë, dikë në ta. Që e këtë zjermin. Unë e halo me këtë dhjetë, a e të nga ka një këtë masinë. A, pina jo? Jo, ma që pa që. Se nga është e fesht e pin? Ja, ja, pëse pin, në po nevoj me ti. Ah, pa, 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 pa. A pëse maj mirë që i kje, se sa... Po i të të nga një një tabëll, se. Shumë për e një tabëll, dhe jetë. Ah, va, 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 va. Të me, a një mirë. Mirë, mirë, së në kejtë raha. Qësh po ka për tëni me familë? Mirë. Jo, që shëni? No, ti dhe na. Mija, vet, gruja, krejt, që shtu po halo, po ka përcim. Ani, ani, që nga bo, po do që shtu me shty. Ka dhe pak. Se u pjaku me lëneve nga shkun në vjetë, ma. Shkun, sa i vone Allah hideti. 74. A, ko gja largë, pas ke qunë. Se, i mëri nga do 70, a jo? Qasti, qasti si nga, po neve nga kanë shkru pak ma vone, me qasti diko një. Sa të e shpedia të në tashnëve, sa të e dikët një. Po, po, qashtë, qashtë. Po, i motër, që shjeti, burin, që shjeki? Mirë, mirë, tja e mirë, ovo, që shjeti? Mirë, që nështë, e në qonë, të qërë, që shjeti? Ja, ja, që qërë, që kjo? Po, e kja gjevesh një për gjikin, ma qëtë? Aj, broja të një qëtë kjo. A, në tramë, kje përdo, anë. Se përpene? Po, ti që u vanove, ti? Në aladen kjithë po, se gjithë të vanonë që është të qumë të punë, po punë, se kërë të vitit atë punë, pa langa me atë punë. Se në po që të spukurin kërë atë punë shpi. E që ky është, që ky është smetit se ty që shakaldojnë e qëtë të shakaldojnë. Vesh po të gna po një dhe në krejt, ti ke pas fajt. Se që po më doke që e evo, e smetit. Evo, evo. Qajti qura të në të në të në të në Po, i smet, e, që së puna, valla? Eee!
Ani çapına kaldın, ça kine kayın. Çame kaldık be. Ayşka be. Gel, dertli ma prisi me bunore me kakrej. O asa, asa gjetin konti. Ja, asa gjet për nas, di që kem dërru dhe i tas për nam. Po, ta me të i lovar. Ja, me, ja, me të një. Po, të lami, ti dhe më fërë ati ma, ma, të i kërë. Po, njëri ka një. Po, të lovar, shkë me të arro, ta është ta më. Ja, me së zbana ta falë pizza. Hej, na po pinë që ta qasti, qërëti, që ka dinaton, dhe me gratë, dhe flajtë të s'ki nevoj. Na to në ki venim? Që për në kam thoni mua vet, më që bre? Po, oh, që kjo më qëra i krejt. Unë të kam thoni, kërë në konë në shtrikë të nërë, unë në konë në forë. Mu s'ka guzu më në bo, qëra i krejt. Mu s'ka guzu më në bo, o, le, le, që më kese të nërë, o, frinë që krejt. Au, au, au. Vreshti ke të t'kallzu, mu nuk ka guzu më bo komandant, as ka e në kona ata pokovnik, për mi pokovnik nuk ka guzu më bo në gjurëm. Qarë, qështu. Une, dhe e të konë këtë njerë i nafshin dritat atë, po mu të dritat e... Po, po, burë jë konë kretë e kanalat e sklopën për mrakë, e s'ka pas ma dritë. E mojë, e mojë. E mojë, e kur s'kan guzu mu ma nash 12 natës janesha me muzika e me krejtë. E qërë puna se muzika e lofi, ata që janë në një këtët burë, që që kemi qëtë na? Por të mi ka, dhe. E, vët një më tja, kur, kur. E, he, e, të lumë, dhe. O, ma se petët ujtëme, ma e vetëm. Ja, bra, që atë i dhe, gjuhu i dhe. Ma, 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 se... Se, ma, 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 vanja, vanja, ma. Uf, ta, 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 ma, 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 ma. Pa, ka ku gjyta, ma. E, ka me vëbre. E, që shto, ma, në shtrijën i më konë të i fort, edhe s'ka pas, veç, unë edhe një bëshnjaki në konë të fort, pa i bëshnjaki gjithën vetë ke mu, se më të të kjerë, e kam dita nga. Komandante, e i përnë të? Unë e keqin konë kretë sa të ushte, se të kam gëzu mu ma lu, ushtim dhe të desa në bibo. Kërko që ka gëzojt pas veti, a? Na që është një fara forti, kër gëboj shëm koja në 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 po. Ata për dalë të pingus shëm për. Jo, për që aftë janë të smore me të të në po. Unë më rësha kishe si për dalë me po. Aj, me të të. Vesh, bishën, atë ushtrive së është kishe mi bo. Ushtri, ata o silëtë në në të timin të falë që ju lëkë për zdip e natë e kënë ka lukë. A pa të posë dhe ki kullëve me vetë, ja? Ja, ma vonë, ma vonë. Të nëta ka vetë një bja, për shtë të vletë? Tove kanë vletë, tak, pak, sa më ma shtërë për shtë e bëqë bërë. Ka që për dhe zeshë për se ka se në mytë, a po në keshë të kërë posë? Unë kanë shumë para kërë për ushtri, se thanë kështë të kërë ka për ushtri kërë. Eva, ma, ama se u mysin, më po patrati, më mbrojnë shkito, mbrojnë, pa më po patala, da, da. Në të rinati ti, me i këna ndu se na, këna luftu për me onë që ditë. Oja, për shka e këm du këto? Simbol, që simboli kjo? Tanë, nuk më zbën me hekë kërë. Kërë, që në kërë se hekë, edhe na të pleme të. Une dalë në për ka e stili, në për granit, kufinjë në me dalë, edhe kërë se hekë, për talë gjithë, sa që mdova shtonë. Ti me am dhejnë, pa kam ditë që gjithë. Jaj, me të të dritë, të dritë që të pëtoj, qështë? Të dritë që ta me kam pru neve në ti ditë, që një herë në kohë tonë ku konë këtë pës. Ja, s'ka po ati me kërë të këmë kjo veqë, e, që shto më lojë, se kërë gjashtia. E, ljuf, që shka për ty? Lufta kërgja prënë. A moj menë që t'ka zoate në farë ushtrije, kërgja në kina bojë në konë të i dhe barë të lakia, unë ka një mund kërgja fatë. Automoto nuk të fejë.
Ma Hansson i Amorsa se e kom pas një farë prak se ta të herit e i kom bo gati e dhe farë pisa që të dhe farë shkije dhe farë server që janë ata farë o bo, të farë qenë e ra pa ata që kishin shtigare që tu njuft atëhere ata ishin vesh me uniforma kur i kom pas e ko gjanga shkojke hajme dhe vlu gjatë e farë e mojme e mojme e mojme di ke najt malë une ju hime për hithan e për frejnë e për gjithë shka kom hithë qire, une kom najt malë me thmije me gru, më dhejmë shenë thmija që nga me jo të mos më fondi mu për histori se ty historien ta kan shkyti moti ato kleda me histori si kan shkyti edhe ku mdojnë, e garan ma ka kdo shkoredin ma të teta, garan po ty që ato ta kan shkyti, si që me to e mësu une e kom përjetu edhe një mu krej bez i qështu une kom përjetu, luftën bashkë nga se kom pas dhe kod gja armatim kom pas e kogja luft e mojnë ti mën me thonë qa duhet se gjysës ti kanë ditë ta me pa qa kom brejtu mëne hajt me dhe di e di aj ish më dhe qenë qmi hajt me dhe kërbatishin a di a se a kur kresh qmi ta a me luftu gne a me dami kshirë qmi qmi a kogja ran u kon po në valoj në marë qa që të thonë zgodhesh në mëra këtë posht po po të qa tjeti qa njerë të kërkem të për luft e mëtëm dalesh a dhe qërën e qërë të ajtë përshirë të që dhejë rëmërën që të a va që shtu që dhim rështë ajo motër që u të halë ajo oj motër ajde ko ajde që e da fred që e buvi ajde ko dhe në dhafë së nga ja i pare burri ati që ish me bo dhafë me ti minanem a po hinin mua be që mi bo o s'ka me bo, a i ta shtoha si të nëmë krejt o ka me taj me trauma prej të uftës s'ka me bo, qëto ka ne asit nervozohet pak me unë e qështu ola ka dhën me trauma e luft, qa me bo o i smet ku qeni s'gjela ko marrë o e mbude se angër ka brush, ku mete bre a në bësh më poti më në oqëm se a ku mete i qenë Thank you.